Leximi nga Eksodi, kapitulli 33, vargjet 11-23. Kështu Zoti fliste me Mojsiu balë për balë, ashtu si një njeri flet me mikun e ti. Pastaj Mojsiu kthej në kampë, por Jozueu, biri i Nunit, zbatuesi i tij i ri, nuk largoi nga qadra. Pastaj Mojsiu i tha Zotit, pa shiko, ti më thua bëj që ky popull të ngjitet, por ti nuk më ke thënë cilin do të dërgosh me mua. Megjithatë ke thënë, unë të njoh personalisht dhe ke gjetur hir në sytë e mi. Prandaj tani që më ke me sy të mirë, më bëj të njohur rrugët e tua, që të ke mundësi të njoh dhe të fitoj hir në sytë e tu. Merr parasysh gjithashtu se ky komb është populli yt. Zoti u përgjigj, prania ime do të shkoj me ty dhe unë do të jap pushim. Atëherë Mojsiu i tha, në qoftë se prania jote nuk vjen me mua, mos na nis që këtej. Si do të mund të njihet tani që unë dhe populli yt kemi gjetur hir në sytë tu? Ndofta kjo ndodh sepse ti vjen me ne? Kështu unë dhe populli yt do të dallohemi nga tër popujt që jetojnë mbi faqen e dheut. Zoti i tha Mojsiut, do ta bëj edhe këtë gjë që ke kërkuar, sepse ti ke gjetur hir në sytë mi dhe të njoh personalisht. Atëherë Mojsiu tha, tregom lavdin tënde. Zoti ju përgjigj, unë do të bëj që të kaloj para teje gjithë mirësia ime dhe do të shpall emrin e Zotit para teje. Do të fal atë që do të fal dhe do të mëshiroj atë që do të mëshiroj. Dhe tha akoma, ti nuk mund të shikosh fytyrën time, sepse asnjë njeri nuk mund të më shikoj dhe të jetoj. Pastaj Zoti tha, ja një vënd afër meje, ti do të rrish mbi shkëmbin, dhe ndërsa do të kaloj lavdia ime, unë do të vënë një të qartë të shkëmbit e do të mbuloj me dorën time, derisa të kem kaluar. Pastaj do të tërhiq dorën e ti do të shikosh nga kurrizi, por fytyra ime nuk mund të shihet. Leximi nga libri i Jobit, kapitulli 42, vargjet 12-17. Zoti i bekoi vitet e fundit të Jobit më tepër se vitet e para, sepse ai pati 14.000 dele, 6.000 deve, 1.000 penqe dhe 1.000 gomar, pati gjithashtu 7 bi dhe 3 bia, e quajti të parën Njemi Mah, të dytën Ketsia dhe të tretën Keren Hapuk. Në tër vëndin nuk ishte grajsh të bukur as abijat e Jobit, dhe i ati ula atyre një trashëgimi midis vëlezërve të tyre. Mbas kësaj, Jobi jetoi 120 vjet dhe i pa bijtë e tij dhe bijtë e bijve të tij për 4 breza. Pastaj Jobi vdiq plak dhe i ngopur me ditë. Dhe është shkruar që do të ngjallet përsëri me ata që do të ngjallë Zoti. Ky tregohet prej Biblës Siriane që rrinte në dhe të Ausit, në kufijtë e Idumeset të Arabisë. Dhe emri i tij i parë që Jovab, dhe si mori një grua arabe, i lindi një bir i quajtur Enon. Dhe jati i tij që Zarej, biri të bijve të Esavit, dhe ëma e tij që Bosora, dhe që i pesti pas Abrahamit. Leximi nga libri i profetit Isaia, kapitulli 52, vargjet 13 deri në kapitullin 54, vargu 1. Kështu thot Zoti, ja shërbëtori im do të begatohet, do të ngrihet e do të lartësohet shumë. Duke qenë se shumë veta u çuditën me ty, sepse pamja ime ishte e shpërfytyruar më tepër se çdo njeriu tjetër, dhe fytyra e tij ishte ndryshe nga ajo e bijve të njerëut. Kështu ai do të spërkas shumë kombe. Mbretëri do të mbyllin gojën para tij, sepse do të shohin çfarë nuk u ishte treguar kurrë atyre, e do të kuptojnë ato që nuk ishin dëgjuar. Kush i ka besuar predikimit ton dhe kujt i u shfaq krahu i Zotit? A i erdi lartë para ti si një degës, si një rënjë nga një tokë e thatë. Nuk ishte figurë, as bukuri për të tërhequr shikimin tonë, as paraqitje që ne ta dëshironim. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhëmbjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë, ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhëmbjet tona.
por ne e konsideronim të goditur, të rahur nga Perëndia dhe të përulur. Por ai u të ishpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paudhësit tona. Ndëshkimin për të cilin kemi paqe është mbi të, dhe për shkak të vurratave të ti, ne jemi shëruar. Ne të gjithë ndeshim si dele, se cili prej nesh ndiqte rrugën e vetë, dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paudhësia e ne të gjithve. I keq trajtuar dhe i përulur nuk e hapi gojen, si një qenj që e çojnë në thertore, si një dele e heshtur për para atyre që i qethin, nuk e hapi gojen. U çua larg nga shtypja dhe nga gjykimi, dhe nga brezi i ti, kush mendoi se ai ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim? Kishin caktuar ta varrosnin bashkë me të pabesët, po kur vdiq e vun me të pasurin, sepse nuk ishte asnjë dhunë dhe nuk ishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Por i pëlqeu Zotit ta rrite dhe ta bënte të vuante. Duke ofruar jetën e tij si flijim për mëkatin, ai do të shikojë pasardhës, do të zgjas ditët e tij dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Ai do të shikojë frytin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur. Me anë të diturisë së tij, i drejti, shërbëtori im, do të bëjë të drejtë shumë veta, sepse do të marrë përsipër paudhësitë e tyre. Prandaj do t'i jap pjesën e tij midis të mëdhenjve, dhe ai do ta ndajë plaçkën me të fuqishmit, sepse e ka përkushtuar jetën e tij deri në vdekje, dhe u përfshi midis keqbërësve. Ai ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Nga zëllo o shterp që nuk lindje, shpërthe në britma të larta gëzimi ti që nuk provoje dhëmbjet e lindjes, sepse fëmijët e së shkretës do të jenë më të shumë se fëmijët e gruas së martuar, thot Zoti. Leximi nga Apostolli i ditës, letra e parë shën Pavli drejtuar Korinthianëve, kapitulli 1 vargje 18 deri në kapitullin 2 vargu 2. Vëlezër, fjala e kryqit për ata që humbasin është marrëzi, po për ne që shpëtojmë është fuqi Perëndie, sepse është shkruar: do të humbas diturinë të diturve e do të hedh tej zgjuarsinë të mençurve. Ku është i dituri? Ku është shkruesi? Ku është kërkuesi i kësaj jete? A nuk marrosi Perëndia diturinë e kësaj jete? Sepse pasi në diturinë e Perëndisë bota nuk e njohu Perëndin me anë të diturisë, i pëlqeu Perëndis me marrëzinë e predikimit të shpëtojë ata që besojnë. Sepse edhe judejnë kërkojnë shenjë, edhe grekët kërkojnë dituri, po ne predikojmë Krishtin e kryqëzuar, i cili për judejnë është skandal dhe për grekët marrëzi, po për ata që janë thirrur judejnë e grek, Krishti është fuqi Perëndie dhe dituri Perëndie. Sepse marrëzia e Perëndis është më e ditur se dituria e njerëzve, dhe dobësia e Perëndis është më e fortë se fuqia e njerëzve. Sepse, vëlezër, shikoni thirrjen tuaj, se sipas mishit nuk ka ndërmjet ju shumë të ditur, as shumë të fuqishëm, as shumë fisnik, po Perëndia zgjodhi marrëzitë e botës që të turpërojë të diturit, dhe Perëndia zgjodhi dobësitë e botës që të turpërojë të fortët. Edhe Perëndia zgjodhi të ultat e botës dhe të përbuzurat, edhe ato që nuk janë, që të prish ato që janë, që të mos mburret çdo tru përpara tij. Edhe ju jeni prej atij në Jezu Krishtin, i cili u bë për ne dituri prej Perëndie, drejtësi dhe shenjtërim dhe shpërblim, që siç është shkruar, ai që mburret në Zotin le të mburret. Dhe unë vëllezër, kur erdha tek ju, nuk erdha me fjalë të larta apo fjalë diturie, që t'ju tregoj juve dëshminë e Perëndis, sepse nuk gjykova t'ju bëj të njohur tjetër veç Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Leximi nga Ungjilli i ditës. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 27 vargjet 1-38. Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 23 vargjet 39-43. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 27 vargjet 39-54. Ungjilli sipas Ioanit, kapitulli 19 vargjet 31-37. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 27 vargjet 55-61. Edhe si u gdhi,
Gjithë kryepriftërinë dhe pleqt e popullit dhanë e morën këshill kundër Jesuit që ta vrasin. Edhe si e lidhën, e çuan dhe e dhanë në duart e Pont Pilatit qeveritarit. Atëherë kur pa Juda, ai që e tradhtoi se u gjykuar për vdekje, u pendua dhe ktheu prapë të 30 argjendët tek kryepriftërinë dhe tek pleqt duke thënë: "Bëra faj që dorëzova gjak të pafajshëm." Edhe ata thanë: "Ç'pun kemi ne? Ti ke për të parë." Edhe ai si hodhi argjendët në tempull, iku dhe shkoi dhe u varr. Kryepriftërinë si morën argjendët thanë: "Nuk është e udhës ti vëm ato në thesarin e tempullit, sepse janë çmim gjaku." Edhe si dhanë e morën këshill, blenë me to arën e shtëmbarit për të varrosur atje të huajt. Prandaj ajo arë u quajt arë gjaku deri në ditët e sotme. Atëherë u përmbush ç'është thënë me anë të profetit Jeremia që thotë: "Edhe morën të 30 argjendët çmimin e të çmuarit nga të bijtë e Izraelit dhe i dhanë në arën e shtëmbarit siç më porositi Zoti." Edhe Jesu i ndenjë përpara qeveritarit dhe qeveritari e pyeti duke thënë: "Ti je mbreti i Judenjve?" Jesu i tha: "Ti po thua." Edhe kur akuzohej nga kryepriftërinë dhe nga pleqt, nuk përgjigjej fare. Atëherë Pilati i thotë: "Nuk dëgjon sa dëshmojnë kundër teje?" Po ai nuk u përgjigj në asnjë fjalë, kaq sa qeveritari çuditej fort. Edhe qeveritari kishte zakon për të kremte, t'i lëshonte popullit një të burgosur, atë që të donin ata. Edhe atëherë kishte një të burgosur me emër që quhej Baraba. Ndërsa ata pra ishin mbledhur, Pilati u tha atyre: "Cilin donit ju lëshë juve, Barabain apo Jisuin që quhet Krisht?" Sepse e dinte se e dorëzuan nga smira. Edhe ndërsa ai po rrinte mbi fronin e gjyqit, gruaja e tij dërgoi një njeri tek ai dhe i tha: "Ti mos i bëj gjë atij të drejti, sepse sot pësova shumë në ëndër për atë." Edhe kryepriftërinë dhe pleqt u mbushën mendjen turmave që të lypnin Barabain dhe Jisuin ta vrasin. Edhe qeveritari u përgjigj dhe u tha atyre: "Cilin nga këta të dy donit ju lëshoj ju?" Edhe ata than: "Barabain." Pilati u thot atyre: "Çta bëj pra Jesuin që quhet Krisht?" Të gjithë i thon: "Le të kryqëzohet." Edhe qeveritari tha: "Pse? Ç'të keq e ka bër?" Po ata bërtitën më tepër duke thënë: "Le të kryqëzohet." Edhe Pilati, sipas se s'ka dobi, po më tepër trazir bëhet, mori ujë e la u duart për para turmës duke thënë: "I pafajshëm jam nga gjaku i këtij të drejti, ju keni për të parë." Edhe i gjithë populli u përgjigjë dhe tha: "Gjaku i ti qoftë mbi ne dhe mbi bijtë tanë." Atëherë u lëshoj atyre Barabain. Dhe Jesuin si e rau me shufër, e dërzoj që të kryqëzohet. Atëherë ushtarët e qeveritarit morën me vete Jisui në pretore dhe mblodhën mbi të gjithë togën e ushtarve. E zhveshën e i veshën ati një rob të gjatë të kuqe. I thurën një kuror ferash e i avun mbi krye dhe i dha një kalam në dorën e djathët. Ranë në gjunjë para ti dhe e përqeshnin duke thënë: "Gëzohu o mbreti i Judenjve." Edhe si e pështyn, morën kalamin edhe i binin kokës së tij. Edhe pasi e përqeshën, i zhveshën rrobat dhe e çuan ta kryqëzojnë. Edhe duke dalë gjetën një njeri Kireneas që e kishte emrin Simon. Këtë e zuna nga rriqe të ngrirë kryqin e ati, edhe kur erdhe në një vënd që quhej Golgotha, që do të thot vëndi i kafkës, i dhanë të pi uthull të përzier me vrerë, por ai si e provoi nuk deshi të pinte. Edhe si e kryqëzuan, ndanë në rrobat e ti duke hedhur shortë që të plotësohet ç'është thënë nga profeti: "Ndanë rrobat e mia në mes të tyre dhe për veshjen time hodhën short." Edhe duke ndenjur e ruanin atë atje. Edhe vunë si për kokës së tij shkakun e kryqëzimit të tij të shkruar: "Ky është Jesui, mbreti i Judenjve." Atëherë kryqëzohen bashkë me atë dy kusar, një në anë të djathtë dhe një në anë të majtë. Edhe një nga ata keqbërësi që ishte varur e shante atë duke thënë: "Nëse jeti Krishti, shpëto veten tënde dhe ne." Po tjetri u përgjigj dhe e qortoi duke thënë: "As nga Perëndia s'ke frikti që je në një dënim me të?"
Dhe ne me të drejtë jemi dënuar, sepse morëm shpagim si që në takon për sa punuam, po ky asnjë të keqe nuk bëri. Pastaj i thoshte Krishtit, kujtom o Zot kur të vish në mbretërinë tënde. Edhe Jesu i tha, me të vërtet po të them, sot do t'jesh bashk me mua në parajs. Edhe ata që shkonin pranë e shanin atë duke tundur kryet e tyre e duke thënë, ti që prish tempullin dhe për tri ditë e ndërton, shpëto veten tënde. Në je i biri Perëndis zbrit nga kryqi. Kështu edhe kryepriftërinj bashk me shkruesit e pleq duke e përqeshur thonin, të tjerë shpëtoj, vetin e ti nuk mund të shpëtoj. Në është mbreti Izraelit, le të zbres tani nga kryqi e do t'i besojmë. Shpresonte në Perëndin, le ta shpëtoj tani në qoftë se e do, sepse tha se jam bir Perëndie. Gjithashtu dhe kusarët që ishin kryqëzuar bashkë me të Eshanin, edhe që nga ora e 6 u bën një errësirë mbi gjithë dhenë deri në orën e 9. Dhe në orën e 9, Jesu i bërtitje me Zë të Madh duke thënë, Eli, Eli, lama sabachthani, që do të thotë, Perëndia im, pse hoqe dorë prej meje. Edhe disa nga ata që ishin atje kur dëgjuan thanë se ky po thërret Ilian, edhe me njëherë u lëshua një nga ata dhe mori një sfungjer, e mbushi me uthull dhe e vuri mbi një kallame i jepte të pi. Edhe të tjerët thonin, le të shohim në qoftë se vjen Ilia ta shpëtoj. Edhe Jesu si thiri përsëri me Zë të Madh dhe shpirtin. Edhe ja, kurtina e tempullit tek u çan më dysh prej së larti deri poshtë, toka u tund dhe gurët plasën, dhe varret u hapën, dhe shumë trupa shenjtorës që kishin vdekur u ngjallën, edhe dolën nga varret pas ngjalljes së tij, e hynë në qytetin e shenjtë dhe u shfaqën shumë vetave. Kryeqindësh dhe ata që ishin bashkë me të duke ruajtur Jesuin, kur pan tërmetin dhe çpun u bë, u friksuan fort dhe thanë, me të vërtet, ky pas ka qënë birë Perëndie. Ju denjt pra, për të mos mbetur trupat mbi kryq për ditën e shtunë sepse ishte e premte, sepse ajo ditë e shtunë ishte e madhe, ju lutën Pilati të thyen kërcin të këmbëve dhe të ngrien andej. Erdhen pra ushtarët dhe thyen kërcin të parit dhe tati tjetri që u kryqëzua bashk me të, po kur erdhen të Jesu dhe e panë se tashmë kishte vdekur, nuk ja thyen kërcinjt, po një nga ushtarët i shpoj brinjen me shtiz dhe me njëheri doli gjak dhe uj. Edhe ai që pa dëshmoj, dhe dëshmia i tij është e vërtet, dhe ai e di se thotë të vërtetën që të besoni ju, sepse këto u bën që të përmbushet shkrimi, eshtër nuk do t'i thyhet, edhe për sëri një tjetër shkrim thotë, do të vështrojnë atë që shpuan. Edhe atje ishin shumë gra duke vështruar për se largu, të cilat kishin shkuar prapa Jesuit nga Galilea duke i shërbyer ati. Në mes tyre ishte Maria Magdalena dhe Maria, e ëma e Jakovit dhe Josiut, dhe ëma e bive të Zebedeut. Edhe si u ngrys, erdhi një njeri i pasur nga Arimatea me emrin Josif, që edhe ai vetë kishte qenë nxënës tek Jesui. Ky shkoi tek Pilati dhe kërkoi trupin e Jesuit. Atëherë Pilati urdhëroi t'i jepe trupi, edhe Josifi mori trupin dhe e mbështolli me pëlhur të pastër dhe e vuri në varrin e tij të ri, që e kishte gërmuar në shkëmb, dhe si rrokullisi një gur të madh në derën e varrit, iku. Edhe atje ishte Maria Magdalena dhe Maria tjetër, duke ndenjur përballë varrit.